Arsen. Përshëndetje, Aida, vetëm pas pak minuta shpritet që gjykata e apelit turnë në kryeqytet jap një vendim të rëndësishëm duke zgjidhur një ngërç i cili prej më shumë se sa 3 vitesh është kthyer në një betejë ligjore ndërmjet dy eksponentëve më të lartë të Partisë Demokratike, ish-kryetarit Sali Berisha, ish-kryetarit Lulzim Basha, pasi të dy pretendojnë që janë kryetar, por juridikisht askush nuk e gëzon këtë të drejtë deri në këto momente. Zoti Berisha nga grupi i rithemelimit kërkon marrjen e vulës, nga ana tjetër zoti Basha, edhe pse ka dhënë më herët dorëheqjen, thotë se jam të rrequr nga dorëheqja dhe unë vazhdoj të jem kryetar në detyrë. Juristët e tyre do të përballen sot, ndërsa pas 8 janarit të një viti më parë, ku apeli i dha të drejtë zotit Basha dhe gjykata e lartë e riktheu për rigjykim më 27 dhjetor të vitit të shkuar, janë gjyqtarët Alma Ahmeti, Iliba Bezadi dhe Elona Toro, të cilët ditën e sotme do të vendosin se kujt i takon juridikisht Partia Demokratike. Është një seancë e cila ka një interes mjaftueshëm të media apo të politikës, por vendimi i trupit gjykues deri në këto momente është drastik. Askush nuk do të lejohet marr pjesë paktën nga publiku dhe nga media në seancën e sotme, do të jenë vetëm palët e interesuara me juristët e tyre. Kjo me një argument sipas gjykatës nuk ka hapësirë të mjaftueshme salla për t'i akomoduar të gjithë dhe duhet të qëndrojnë jashtë. Teksa pritet të jetë një vendim i rëndësishëm, nga ana tjetër Partia Demokratike zoti Basha kërkon vulën me argumentin se ata janë trashëgimtarët e saj dhe asnjëherë zoti Basha nuk ka dhënë dorëheqjen definitive dhe ajo dorëheqje që ai ka dhënë ka qenë provizore duke u tërhequr nga dorëheqja, ndërsa zoti Berisha thotë që me konventën e mbajtur në Air Albania dhe rithemelimin e Partisë Demokratike me antarësinë e re, zoti Basha është përjashtuar dhe tashmë statuti i takon atyre. Ishte gjyqtarja Gron Zhukri i cili regjistroi aktet e kuvendit të rithemelimit që solli këtë betejë juridike. Tashmë zoti Zhukri është jashtë sistemit drejtësisë. Trupa e parë e cila dha vendimin në favor të zotit Basha nuk mundet të gjykojë më, pasi sipas gjykatës së lartë ka vepruar jo në mënyrë ligjore duke shkelur procedurat dhe do duhet që kjo trupe re ditën e sotme të vendos përfundimisht kujt i takon vula. Në sallën në të djath, ku është salla e pritjes, janë akomoduar palët pra politikanët, mes tyre zoti Boçi, zoti Nokan, dhe nga ana tjetër nga partia e zotit Basha ose rithem partia juridike me vulën qëndrojnë vetëm juristët e tij. Deri në këto momente nuk ka një prani as të zotit Basha as të përfaqësuesve të tjerë, qoftë e zotit Alibeja, por janë juristët e tij të cilët kanë ardhur. Edhe po i shikojmë fakt nëpërmjet tyre pamjeve, Ivi Kason, shikojmë këthupin, edhe aty ku qëndrojnë fakt janë kështu si të ndarë deri diku, nuk e di nëse mund të bëhen bashkë. Janë të ndarë mes njëri tjetërit, nuk është se qëndrojnë bashkë, por gjithsesi sot është përplasja e tyre juridike për të qenë një vendim ekzekutueshëm. Në rast se sot gjykata apelit do të vendosë që vula i takon rithemelimit dhe zotit Berisha, atëherë automatikisht zoti Basha do duhet pse jo të krijojë një parti të re. E Ana Sjelltas, nëse do të mbet zotit Basha, të paktën me zgjedhjet që vinë në 2025-ën, zoti Berisha duhet të gjejë një mënyrë për të futur në zgjedhje, pasi nuk mundet me siglën dhe me vulën e Partisë Demokratike siç ndodhi në zgjedhjet lokale, ku detyrua të hyjë me vulën dhe me siglën e Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim aso kohë tashmë Partia e Liris. Pra, sot nuk mund arsen që të gjenden mekanizma që mund të mbajnë sërisht ligjor, them. Pengë vullën apo do tjetë e zauruar? Si mund... Ose ku shenë pritëshmërit? Se unë e bëk të pyetje në kuadër edhe të analizës asaj se çfarë pretendohet... Është një vendim i apelit i cili është i ekzekutueshëm, pasi në kodin e procedurës vendimi i apelit është i ekzekutueshëm. Pritet që gjithçka të zgjidhet sot, por nuk do të jetë betejë e fundit ligjore, pasi cili do prej palëve që do të marrë të drejtën, me siguri pala humse do të ketë një rekurs në gjykatën e lartë, por gjithsesi ky vendim i sotëm do të vlejë për zgjedhjet e vitit 2025, prandaj është aq i rëndësishëm dhe pritet me interes qoftë nga publiku, media, po e përfaqësit politike. Nëse palët do të kenë kërkesa për përjashtim trupi gjykues apo për shtyrje seancës, kam vetëm për të parë, por deri në këtë moment e interesit më të në live në sekretarinë e gjykatës së apelit të shprehur se nuk ka një kërkesë për shtyrje apo për procedurë që mund të zvarrisë këtë dhënie vendimi ditën e sotme. Ndërkohë Arsen, të ndalem pak edhe tek zhvillime shkurt tjera të ditës, ndoshta që na çojë në SPAK shkurtimisht. Dim se çfarë ka ndodhur atje, hetimet pasurore, eksponent të rëndësishëm.
Në fakt e dimë pasurore, goditja grupeve kriminale dhe kundër trafikut narkotike vazhdon të jetë një prej tre kolonave që përgjithë posaçme ka në juridiksion e saj, përfshi korrupsionin ndaj zyrtarëve të lartë, terrorizmin, por edhe grupet kriminale. Mos fundmi është hetimi pasuror dhe sekuestri disa prej pasurive të shtetasit Denis Matoshi, i cili në pamjet parë ky emër nuk thot asgjë, por nga ana tjetër shtetasi Eldi Dizdari, i cili kërkohet nga Italia, kërkohet nga Shqipëria, është i hetuar për pasurinë dhe për përfshirë në trafik të lëndëve narkotike, janë disa pasuri në rrugën Muslimqyri dhe në rrugën Islamalla dhe pritet të ketë hetime më të thelluara. Por gjithsesi, zoti Zdari së bashku familjarisht prej disa kohësh ndodhet edhe ai në Dubai, në një vend ku Shqipëria ka mjaft të kërkuar nga drejtësia, por nuk ekstradohen. E kuptoj. Ndërkohë sot kemi edhe konferencën rajonale të Interpolit për Europën me 200 drejtues lart policisë, agjent disbatues, të cilët janë pra në vendin tonë, pa diskutim që edhe pas pak ndoshta do ta ndjekim, por besoj ka një rëndësi për atë se çfarë mund të prodhim kuadër deklarativ, apo të masave, është qëllimi? Në fakt, është një konferencë e rëndësishme e cila drejtohet nga policia shqiptare dhe ministri i brendshëm zoti Balla. Aty do të ketë një diskutim për listën e të kërkuarve, jo vetëm Shqipëri, por edhe ndërkombëtarisht. Do të vendosen strategji të reja bashkëpunimi ndërmjet palëve, por edhe diskutohet mbi atë që është streha e të kërkuarve që ndodh në Dubai, edhe kreu i Interpolit i cili është me origjinë nga Dubai është sot i pranishëm dhe do të jetë një konferencë prej sot deri më datë 13 qershor. Me tema të rëndësishme, për herë të parë mbahet kjo konferencë në Shqipëri dhe pritet që të dalë me një deklaratë. Se çfarë do të prodhojnë interes të sigurisë së rendit Shqipëri, kjo është ende për tu parë, pasi sapo ka nisur punimet kjo aktivitet dhe prej orës 10 fjalën e hapjes e ka ministri i brendshëm zoti Balla. Okej. Okay. Mirë, të falenderoj.